Në kuadër të javës së gjuhës italiane, rrjeti i supermarketeve Konad ka çelur siparin e aktiviteteve të organizuara nga kompanitë italiane që operojnë në vendin tonë. Nxënësit e shkollës së mesme të gjuhëve të huaja, Asim Vokshi, të cilët studiojnë gjuhën italiane, kanë vizituar një nga supermarketet e rrjetit Konad në Tiranë, ku janë njohur jo vetëm me produktet që vijnë nga vendi ynë fqinj për konsumatorët shqiptar, por edhe me mënyrën se si operon ky biznes në tregun vendas. Më pas të rinjt kanë parë nga afër edhe qendrën kryesore shpërndarëse të Konad, një ambient modern i mbushur me mira produkte, të shoqëruar nga mësuesit e gjuhës italiane. Nxënësit kanë marrë edhe dhuratat që stafi i Konad kishte përgatitur për ta. Kjo kompani e themeluar në Itali që në vitin 1962 e ka nisur aktivitetin e saj në Shqipëri me supermarketin e parë të hapur pranë qendrës tregtare ETC, për t'u zgjeruar më pas me filiale të tjera jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë.